Çfarë janë closers? Closers janë niveli më i lartë i shitësave. Kush ka parë videot e mia ose kush mund të ketë dëgjuar ose literaturë, janë tre shitësa. Shitësi i parë është ai që është urdhërmarës, merr urdhra edhe zbaton. Shitësi i dytë është ai që është ai tradicionali që vetëm flet edhe nuk i poshtë goja, arrin të bindi atë klientin duke folur shumë edhe mentaliteti i tij është sa më shumë flas, aq më shumë shes. Dhe niveli i tretë i shitësave, që për mendimin tim është më i lartë, është niveli më profesional i mundshëm, është niveli closer. Çfarë është closer? Closer është ai lloj shitësi i cili shet pa folur, pa prezantim. Ai vetëm bën pyetjet e duhura, bën pyetjet e duhura dhe e bën klientin që klienti të kërkojë produktin e tij. Që klienti të thotë të lutem, merri lekët e mia edhe ma jep atë produktin tënd, shërbimin tënd. Nëse do futeni tek programi i avancuar që un kam The Closers, mbase mund t'ju sqaroj më tepër për këtë, por ajo çfarë dua t'ju them është që shitësat në nivel closeri janë njerëz shumë elegant, janë njerëz shumë jo në paraqitje, por elegant në komunikim, janë shumë profesionist, janë shumë të fitshëm, ke qef bësh muhabet, dhe janë ndihmues dhe janë persona të cilat nuk të lodhin apo nuk flasin, por lën klientin të flasi. Klienti flet 80%, 70%, closeri flet vetëm 20% apo 30%. Dhe kryesisht këto janë në pyetje, jo në përgjigje. Klientit neve japim mundësinë që të zgjidhë vetë. Nëpërmjet teknikave që neve përdorim apo closeri përdor, ai arrin që të kuptojë klientin se si mund të ndihmoj, në cilin nivel mund të ndihmoj dhe çfarë mund të ndihmoj. Por klienti vendos, klienti blen. Mbani mend, nuk e di mbase mund ta keni hasur si shprehje që njerëzit e kanë tmerr, e urrejnë të jenë të shitur. Ama ndërojnë, dashurojnë të blejnë. Shprehja në anglisht është people hate to be sold and love to buy. Çfarë ndodh këtu? Ndodh që nëpërmjet pyetjeve neve arrim të kuptojmë problemin e klientit dhe klienti ta joshim edhe ta çojmë në një nivel që ai të kuptojë që duke marrë produktin ton, duke marrë shërbimin ton, ai mund të rritet në detyrë apo mund të rritet në detyrë. Okej, cut. Ai duke marrë produktin ton, duke marrë shërbimin ton, ai përmirëson jetën. Ama gjithë çështja është që vendimin e ka klienti, jo ne. Neve nuk bëjmë asnjëherë shitje. Hej, shiko, blej produktin tim, produkti im është më i miri, më i bukur, më i gjë. No. Neve bëjmë vetëm një gjë, që neve bëjmë pyetjet e duhura, në përgjithësisht përdor atë që quhet teknika sniper si koncept ose golden rule që është në programin closer, dhe në këtë lloj programi neve mësojmë teknika se si ti mund të shesësh klientit, por jo t'ja shesësh ti, por ta bësh që ai të blej. Ai të thot, hej, të lutem, kam nevojë për produktin tim. Të thoni që është diçka e pamundur? Po, e vërtet, kështu më është dukur mua në fillim, e pamundur, totalisht e pamundur, s'ka mundësi, kjo është reklam. Pa tjetër, po kur u futa thellë, studiova thellë për closerat, ndodhi diçka që është lehtësisht e bëshme. E lehtësisht e bëshme, dhe kjo është edhe arsye pse unë kam krijuar programin The Closer, edhe pse dua të ndihmoj dhe të tjerët, të cilët duan të rrisin personalitetin e vet, si të ndikojnë më shumë tek të tjerët dhe të qesin më shumë, por me një personalitet tjetër. Shitja është fuqi, dhe fuqia nuk është ai që klienti ka lekët edhe është i fuqishëm. No. Shitja është një marrëdhënie transformimi. Closerat bëjnë dille transformimi, jo thjesht shkëmbim lekësh. Na, mirë lekët të japë të gjithë. Në këtë lloj forme, closerat janë ato lloj personesh të cilët gjithë se cili nga shitësa do donë të tishte. Gjithë se cili nga persona do donë të që sa është e shiko, sa mirë është kjo punë, sepse këtë punë e bëjmë i qefe dhe bëjmë me ka prestigjë. Ka prestigjë sepse njerëzit vinë të këty të me një problem caktuar
dhe ti janë ndihmon ato të zgjidhësh. Pra ti nuk je në rolin e shitjes, po je në rolin e ndihmesës së klientit. Doni të dini një rast konkret? Për shembull, merr një rastin e doktorit të zemrës. Ai është një shitës? Jo, nuk është shitës, është doktor. Dakor. Por në konceptin e biznesit, ai është një closer, një shitës. Pse? Sepse ai ka studiuar gjithë jetën e tij dhe nëpërmjet recetës së tij shet mendjen e tij tek ty dhe ti jep atë recetën që të ndihmon. Closerat janë ky, doktori, të cilët investojnë shumë fort, janë shumë të prirë, janë shumë të prerë, dhe janë shumë të prirë të dëgjojnë me qëllim klientin, se ka i diferencë të dëgjosh klientin, që të flasësh ti edhe ka diferencë me ta kuptosh klientin. Në anglisht e shpreha hear dhe listen, diferencë shumë më madhe. Closerat, listen, not just hear. Dhe closer është rasti, pra doktori i zemrës është rasti ideal për të bërë asociimin e closerit me doktorin e zemrës dhe gjithë qëllimi është që nuk din të shesin në konceptin tradicional. Hej, merrni këtë, bëni këtë, bëni këtë, bëni këtë. No. Hej, shiko se u kështu, kështu. No. Ata nëpërmjet pyetjeve të zgjuara apo inteligjente, ato arrin që të diagnostifikojnë problemin dhe flasin shumë, shumë pak. Imagino për shumë, doktori i zemrës, që bënë, të pytë, edhe tjep atë recetën, ose tjep atë vendimin për të bërë operacion apo jo. Në këtë lloj forme, closerat janë njerëz shumë të privilegjuar edhe janë njerëz që vërtet din të dëgjojnë shumë mirë dhe të kuptojnë klientin. Ndryshe nga i tradicionali që nuk e dëgjon klientin, apo thjesht, mirë, folti dhe shqip të flasun, ky e kupton edhe mundon që të përgjigjet nga kjo pjesë. Tek thelbi që klienti ka nevojë, tek thelbi që klienti ka dëshirë të përmirësoj. Pra ndryshe ai futet në thellësi të problemit, ndërton një marrëdhënie të ngushtë me klientin, në thellësi, pra futet thellë, nuk është se është thjesht kështu si përfaqësor. Hej, shiko, na, merë këtë dhe gjithë. Futet në thellësi. Dhe duke futur në thellësi, pyetjet janë shumë specifike. Pyetjet janë shumë të precize, janë shumë të sakta, janë shumë të specializuar, nuk janë pyetje të përgjithshme. Në një herë, në takimet që unë bëj me klientë, edhe më thonë klientë, se ti e shumë specifik, e shumë, shumë ngushtë. Kjo është puna ime. Unë nuk mund bëj dot pyetje kështu për në përgjithësi. Patjetër që do të flasim në përgjithësi dhe pastaj fillon edhe ngushtohet edhe bëhemi specifik, sepse për të zgjidhur ti problemin, unë duhet të jem specifik, unë duhet të jem eksakt, unë duhet të jem preciz, nuk mund të jem dot sipërfaqësor. Është vetëm një mënyrë se si unë mund të ndihmoj ti. Mund të ndihmoj që të më heshi kohë. E kam unë zgjidhjen mbase mund të do të bëj punë ky ilaçi apo ky ilaçi apo kjo receta apo ky programi apo ky programi. Është program për closer, është program për leadership, është program për CEO, është për business mastery, është për lloj-lloj, ka shumë, janë 44 programe. Dhe këto lloj programesh janë të gjitha të testuara që funksionojnë, por ki parasysh diçka që sot content ka pafund, mundësi ka pafund, nuk i kuptoj këta që mësoj nga YouTube-i. YouTube-i shumë mirë, edhe neve bashkë të video t'i pashef në YouTube, edhe shumë i mirë, por nuk është një gjë që mund të të mësoj, sepse, e di pse? Sepse që ti të mësosh, të duhet një kurikul, të duhet një kurikul specifike për ty. E, shiko, është ky programi specifikisht për ty. Të duhet një person i cili të ndihmoj që kjo kurikula që është specifike për ty të ta bëj lidhjen si ta implementosh. Mund të mësosh dot vetë, mund të mësosh vetë, por pa kurikul në YouTube nuk ka asnjë kështu program që të ketë, ose mund të ketë, vazhdo ndiu i lirë, provoj një herë, vren test. Se më vonë do të flasim një çikë edhe për mendimet, si janë mendimet, ku ti kuptojmë neve janë të mira apo të këqija. Edhe nëse ti mësosh në YouTube shumë mirë, këshilloj, po do thosh ti është pa lekë, shumë mirë, jepi, nëse të bën punë, okay. Por programi që neve kemi apo mënyra se si mësohet,
Mënyra se si mësohet është që ka një kurikul apo stafat specifike për ty dhe ti të kalosh në një nivel tjetër edhe të zhvillosh më tepër. Çfarë ndodh? Ndodh që kemi disa mendime që i kemi të gabuara. Për shembull, shiko, në YouTube mësohet. Apo shiko se unë mësoj nga Instagrami. S'kam nevojë për kështu motivation. Oh, kam ato faqet e mia, kam followersat e mi që i kam që ndjek, domethënë të tjerët edhe janë kështu motivational quotes, edhe jam rregull, s'kam nevojë për trajnim apo s'kam nevojë për coach apo s'kam nevojë. Është okay, është okay. Tani çështja është e tillë që unë nuk du të them është gabim apo jo, ti e vendos. Unë asnjëherë nuk marr përsipër ose përgjegjësinë që them ti e ke gabim, ti e ke sakt, ti e ke kështu. Në gjykat po, unë jo. Në konceptin tim është që ka disa mendime ose ka disa gjëra që ty të ndihmojnë, ka dhe disa mendime që ty nuk të ndihmojnë. Për shembull, do bëj kurs në YouTube, do shoh koca në kështu, të ndihmon, po të ndihmon, okej, ku e kupton? Ku bazohesh që thua kështu? Ku mendon që është e vërtetë? Në qoftë se kjo të prodhon rezultat, keep going. Nëse jo, shif një opcion tjetër. Ama, gjithë çështja është e tillë që do të qofësh dy gjëra kryesore në mendje. Koha, se njëri më tha, e shikore, mirë tha, se këto që thua ti tha, unë mund të blej librat edhe mund të ti mësoj vetë. Po, mund ta bësh, mund të lexosh 125 libra që unë kam studiuar, edhe mund të shpenzosh mbi 500 orë, 1000 orë studimi që unë kam bërë, mund ta bësh, po, mund ta bësh. Po çështja është koha, sa kohë të duhet për ta bërë këtë gjë, sa disiplinë, sa fokus të duhet për ta bërë këtë gjë dhe mos është një biznes tjetër ky? Mos është më mirë që ti të përfitosh nga njohuria e dikujt tjetër që mund të jetë imja ose dikujt tjetër, edhe ti të shkapësh kohën që ta bësh atë që bën po bën, ta bësh më të shpejt? Ne gjithmonë themi që blejmë shpejtësi. Gjithë njerëzit duan blejnë shpejtësi. Gjithmonë blihet shpejtësia. Pse themi neve ti iki me avion, apo ti iki me kjo, me traget. Me avion, pse duam ti iki neve ne me mesazh, me email, edhe mos t'ia çojë një letër në po. Gjithmonë çështja është sa më shpejt. Atëherë ti duke punësuar një konsultant biznesi ose duke punësuar një business coach, mund të merresh me një gjë specifike të biznesit tënd dhe ti blen shpejtësi. Atë që ti do ta bëje vetë për 10 vjet, dyshoj që mund ta bësh, sepse je biznes tjetër, nuk është se unë jam i mençur edhe ose jam një kështu nga qielli, por thjesht është biznes tjetër, ti je në industrinë e trajnimeve dhe është biznes tjetër, ti je në biznesin që ti je aktualisht. Dhe ti mund të fitosh kohë, dhe duke fituar kohë, ti rezultatin që dëshiron mund ta bësh në një kohë më të shkurtër ose mund të përfitosh më shumë. Për shembull, një mati që kemi bërë neve me bizneset tona është që është rritur diku tek 10-30% brenda 3-4 muajve. Nuk do të thosha që kjo ndodh për ty, nuk e di, varet sa bashkëpunuesi edhe sa punon, sepse është çështje që unë nuk mund të të garantoj do ty suksesin, sepse nuk di se sa ti do të zbatosh ato që unë them, por mund të them që ti mund të përfitosh, mund të blesh shpejtësi, të përfitosh më shpejt. Dhe objektivat e tu mund t'i rrisësh, apo mund t'i kapësh në një kohë më të shkurtër, vetëm duke praktikuar pjesën e konsulentit biznesit apo të business coach që ty të ndihmoj që ti të kesh më tepër progres në punën tënde. Closers janë persona të cilët nuk janë të lidhur me klientin, të lutem bleje. Closers janë persona të cilët e kanë të zgjidhur çështjen e klientit dhe nuk janë kanë high intention, pra kanë qëllimin shumë të madh, lart, të ndihmojnë, të shërbejnë, por attachment e kanë të ulët. S'ka problem, nëse ti jo, s'ka problem. Imagjino doktorin e zemrës, s'ka problem. Nuk është një çamë më. Pra gjithë çështja është që nëse ti studion closers janë stili jetese shumë i mirë. Janë një mundësi shumë e mirë që edhe nëse nuk je në shitje, je drejtues biznesi, që patjetër që je drejtues biznesi në shitje, edhe nëse je duke di designer apo nuk e di çfarë, ta sugjeroj fort që ta bësh 3 muaj closers, sepse është një program shumë i mirë,
i cili do të ndërtoj një personalitet aty brenda teje dhe ti do të kuptosh ta gjera që mbase të kanë penguar dhe i tani që ti të performosh më mirë. Të ose se kush mund të apërdori këtë tjetër, krozët mund të apërdorin shumë persona të cilët pikës të pari njerë unë mendoj që pikës të pari njerë elementary school, ajo shkolla fillore e biznesit është shitja, është closers. Mbi atë themel, kjo është themeli më i rëndësishëm dhe mbi atë themel neve mund të ndërtojmë pasaj çdo gjë tjetër sipër. Qose ti për shembull je një designer, duhet ta bësh closer? Po, duhet ta bësh closer. Qose ti je një arkitekt? Po, duhet ta bësh closer. Qose ti je një drejtues shitjesh, po duhet ta bësh programin closing. Nëse ti je pronar biznesi, po duhet ta bësh closing. Pra, personi i cili është i lidhur ngushtësisht me karrierën personale duhet të bëj programin closing në mënyrë që aty ku është të performojë më mirë edhe më shpejt, edhe më lart. Nëse je duke punuar në bank, a duhet bësh programin closing? Po, ta sugjeroj fort. Nëse po punon në real estate, po e po. Nëse po punon në nuk po më vjen mendi tash në elektronik apo me eventet apo me farmacinë, me drep, patjetër duhet ta bësh programin closer. Programi closer është ai që prodhon lidera dhe që prodhon njerëz vërtet profesionist në atë që bëjnë. Nuk ka rëndësi se çfarë bën, por ka rëndësi se si e shet apo se si e thua atë që ti bën, si e ti e transmeton tek tjetri. Prandaj është shumë i rëndësishëm programi closer. Si zhvillohet? Kollaj fare. Pikë së pari, commitment. Të duhet commitment, të duhet një angazhim. Qiko, unë për 3 muaj, minimumi 3 muaj, më të shkojtë e 4, po, minimumi 3 muaj, unë do angazhojmë që do futën programe dhe do të mësoj. Pse më, jo më pak? Pse se pëm për 2 ditë? Pse se pëm për 1 ditë? Po, sepse do kohën e vetë. 3 muaj është 13 javë. 13 javë, apo 3 muaj është koha ideale për një transformim gradual, konstant dhe të qëndrushëm. Një stin viti është 3 muaj, nuk është kohë rastësisht. Organizmi jon, natyra jon njerëzore është në tillë. Në qoftë se ti do ta bësh për 2 javë, për 3 ditë, për 1 ditë, për një gjë, atëherë ti nuk do të kesh një ndryshim të zgjatur në kohë dhe nuk do marrësh ndryshimin që duhet. 3 muaj është minimumi që ti mund t'i japësh vetes një mundësi për të mësuar një aftësi. Si mësohet një aftësi? Ka dhe kjo formulën e vetë. Normalisht një aftësi nuk mund të mësohet dot në qoftë se ti studion. Pra, cila është aftësia? Aftësia është closer. Okay? Edhe unë duat të mësoj aftësin closer. Ti nuk e mëson dot këtë aftësin closer duke pa videot e mija. Okay. Ta bërë? Shava programin tim? No. Jo, për kundra zi. E theksoj më tepër këtë gjë. Që mënyra jote se si mund të mësosh aftësi është duke e zbatuar aftësinë edhe duke e vënë atë aftësi në veprim. Si mund të mësosh makinën? A e mëson dot makinën duke parë video? A e mëson dot makinën duke bërë konspektin? No. E mësosh duke provuar, duke ecur. A të bëj një pyetje të thjeshtë. Si mendoni ju, eksperjenca është mësuesi më i mirë i joni, apo është e vetëmja mënyrë, është i vetëmi mësus? Cili më ndonë i gjesh? I vetëmi mësus? Më i miri? Ok. Totalisht gabim. Eksperienca është i vetëmi mësus. Nuk ka asnjë mësus tjetër përveç eksperiencës. Kuptohet që ti basketbolin nuk e mëson dot duke pa YouTube. Do ta mësosh basketbolin duke bë kosha. Makinën nuk e mëson dot. Closerin nuk e mëson dot duke parë videot e mia. Neve bashkë do u praktikojmë closerin edhe do punojmë me closerin në mënyrë që ti atë që mëson, ti ta zhvillosh në të vërtetë dhe ta praktikosh atë. Pra, praktika është i vetmi mësues. Nuk mund ta mësosh dot atë një gjë, siç e thanë dhe më përpara, pa parë, pra nuk mund ta mësosh një gjë pa parë praktikën. Pra si ta praktikosh, atëherë mëson. Atëherë, cili është qëllimi i mësimit?
praktika. Si mund të mësot një aftësire, duke e praktikuar. Dhe programin Closer në ti mund të mësosh për 3 muaj, për 4 muaj, mund të mësosh duke shpizuar shumë mirë Zoomin, ose mjetë alternative, po Zoom ishme i mirë, sepse është një program i cili të jep të lirin, që ti të kesh akses në internet në çdo vend të botës, nuk ka nevojë që të jesh në Tiranë patjetër, por mund të jesh kudo edhe e ke gati aksesin. Ka disa video të cilat ti do t'i studiosh, ka disa detyra task, ka disa komunikime që ne do bëjmë bashkë. Edhe nëpërmjet kësaj nuk kërkon shumë impenjim, nuk kërkon më shumë se 2 orë në javë. 2 orë në javë ja vlen për një ndryshim, për closers. Dhe është diçka që unë mendoj që neve mund të bëjmë një bast bashkë, edhe unë mendoj që ty do të ndikoj shumë tek shitjet e tua, edhe tek personaliteti jot, edhe tek ajo pjesa e mendësisë së gjërave. Dhe këto janë të lidhura ngushtësisht te ky program, dhe unë ta sugjeroj fort që nëse ti je një person që kërkon të prodhosh rezultate, je një person i cili kërkon që të bazohesh mbi veten tënde, edhe mbi angazhimet e tua, je i mirë pritur, edhe neve mund të lëmë një takim bashkë, edhe mund të flasim më tepër për këtë. Deri atëherë, të përshëndesim.